11 institucionet e arsimit të lartë në vënd kanë përfunduar gjatë këti viti procesin e akreditimit, dërsa 200 programe studimi janë në proces për vlerësimin e cilësisë së tyre. Listën këtë vit e kryesojnë Universiteti Tiranës dhe i mjekësisë, të cilët të dy kanë rezultuar me vlerësim maksimal, me 6 vite akreditim, por gjithsesi ekspertët kanë kërkuar rritje të cilësisë së kërkimit shkencor dhe më shumë publikime në revista cilësore. Universitetet janë vlerësuar me vite, që kanë qënë 2, 3, 4, 6 vite, dhe në përfundim të procesit, në përfundim të vlefshmërisë dhe me të akreditimit, atëre universitetet janë të detyruar që të riaplikojnë për akreditim periodik. Universiteti Tiranës dhe Universiteti Mjekësisë janë vlerësuar me nga 6 vite, kemi pasur universitete që janë vlerësuar me 5 dhe me 4 vite. Një nga rekomandimet që ka lënë bordi të gjithë universiteteve ka qenë përmirësimi dhe rritja në vazhdimi kërkimit shkencor, gjithashtu edhe publikimi në revista me impact faktori. Pra në revista ka më të mira sepse publikime ka mjaftueshëm, por gjithsesi duhet jenë në revista më cilësore. 9 institucionet e tjera të arsimit të lartë janë akredituar, por me një vlerësim më të ulët, pa tjetër që dhe portoja lënë rekomandime nga ekspertë huaj dhe vendas. Bordi gjithmonë do që të përmirësoj cilësinë e mësimdhënies, përmirësoj cilësinë e kërkimit shkencor dhe të kemi një arsim sa më cilësor. Ka pasur të bëjë edhe me cilësinë e stafit akademik, pra le të themi që duhet ta përmirësojmë me profesor me tituj dhe grada. Por ne dim që ka pasur një problem te kjo pjesë, duke qenë që doktoraturat kanë qenë të mbyllura për një kohë gjatë dhe nuk ka pasur më kualifikime në doktorat. Nisur nga kostoja financiare që universitetet duhet të paguanin për të nështruar procesit, ndodhë se që të hezitonin, ndaj vjet është aplikuar një ullje e kse kostoje me 15%. Ka një kosto, është e përcaktuar me VKM, varet nga lloji programit studimit, varet nga institucioni, nga madhësia e institucionit, nga numri fakulteteve e tjerë. Dhe kostoja që çdo institucion paguan, ndryshon nga programi studimit që vlerësohet dhe nga institucion, nga lloji institucionit, po themi. Procesit të akreditimit institucional dhe të programeve të studimit i nështrohen periodikisht të gjitha universitetet. Vendi ynë ka akredituar 42 institucionet e arsimit të lartë, publik dhe privat.